Goditja me foto e 2007-s ishte planifikuar për të krijuar imazhin e një njeriu të shturur, që jo vetëm skrijon dot familje, por që s'mban dot as lidhje. Ky imazh ishte shumë fishuar, pasi tashmë ishte publike edhe ndarja e tij përfundimtare nga e dashura e tij zyrtare Rudina Magjisari. Që para zgjedhjeve të 2007-s, shtypi kishte publikuar tashmë prishjen e çiftit, që ndryshe nga çtuaj në këto tituj të mëdhej, jetonte prej 6 vitesh bashk. Por jo çdo gjë mund të dihej me saktësi. Pyetja pse u nda Edi Rama mbetej një mister për mediat. Ky mister do ta shoqëronte edhe vazhdimin e magjistarit në rrugën e saj. Ai do të rinisë misionin e vet, prodhimin e programeve televizive, duke lënë në heshtje arsyet e prishjes së raportit me shefin e opozitës. Për një kohë të gjatë, për këtë gjë nuk do të fliste askush. Sepse pakush e njite në media në atë kohë këtë pedagoge ekonomie, e cila ishte përkushtuar aktiviteteve në shoqërinë civile. Në pak ditë është kthyer pothuajse në legjendë fakti se nuk ekziston asnjë pamje e saj në këtë periudhë. Në fakt, zonë ndaluar ka arritur t'i gjej ato. Këtu, Lindita Gjillari, siç quhej në atë kohë, është gjiruar duke bërë punën e saj me një program të kombeve të bashkuara, Sfidat e mijëvjeçarit, së bashku me kolegun dhe shefin e saj të njohur në botën e shoqërisë civile në Tiranë, Ylli Çabiri. Por atëherë askush nuk fliste për lidhjen e saj. Madje një gjë e tillë nuk u bë as në fushatën e vitit 2009, kur Edi Ramën nuk bën gjë pa e sulmuar për familjen dhe jetën e tij private. Gjatë fushatës së vitit 2009, Edi Rama kishte ndryshuar plotësisht. Rebeli që fliste për doktor Rumpallën dhe që bërtiste në sheshet e Tiranës, o doktor, tani donte të jepte imazhin e një politikanit të matur e të urtë. Nuk diskutohej më veshja e tij, por qëndrimet, sjellja, moderimi. Kush nuk e njite, do të kishte vështirë të dallonte jo vetëm Ramën e fundviteve 80, por edhe atë të fundviteve 90. Për betejën finale të jetës së tij, ai ishte transformuar pothuajse rrënjësisht. Ky imazh që njerëzit e mbanin mbi trupat e tyre ja kërkonte këtë ndryshim. Megjithse kundërshtarët nuk linin rast pa i kujtuar të shkuarën dhe jetën e tij private. Ti, Zoti Rama, nuk e asgoj as fytyrë të flasësh për çështje morali, sepse Tirana, Shqipëria dhe e mbar bota nuk të njeh vetëm si gjetja e fikut, por të njeh si perversin më të madh që mund të ekzistojë. Kjo sepse ti, Zoti Rama, je vetmi në Shqipëri që në vitin 91 lëshove akuza monstruoze ndaj ish gruas tënde, se ajo kishte djalin me baban tënd. Këtë akuzë të përshtirë, aq sa dhe morali yt, e përdore për të paditur në gjyq dhe për të kërkuar divorcin dhe shkatruar jetën e një nëne, një zonje, një artiste të çmuar të këtij vendi. Nuk pranoj unë që të më flasin emër të bashkimit të shoqërisë një njeri që nuk ka bashkuar familjen e tij të vogël. Edi Rama u detyrua edhe një herë të vinte në lojë të gjithë mekanizmat për të mbrojtur. Jeta private që sulmohej mund të neutralizohej vetëm me të njëjtën armë. Ndaj hëma e gruas së ditë të parë, Marie Makoçi, dha para zgjedhjeve këtë intervistë të gjatë, ku, ashtu si në pak raste mund të ndodhë, ajo bënte shkaktare të bijën e saj për ndarjen. E hëma aktore së famshme hidhte poshtë të gjitha akuzat e Partisë Demokratike kundër Ramës. Madje fliste politikisht, duke sugjeruar se të tilla insinuata dëmtonin me vota vetëm ata që i bënin. Ajo mbronte fort tezën e kujdesit të Edi Ramës për të birin,
dhe në fund zotohej se do të votonte për të në zgjedhjet e 28 qershorit 2009. Dhe kur këto zgjedhje erdhën, ashtu si kurse 10 vite më parë, por këtë herë me një numër të madh njerëzish, Edi Rama shkoj të votonte familjarisht. Tani, aty nuk ishte vetëm Gregori i burruar, por edhe ëma e Ramës dhe vëllai Olci. Të gjitha lëvizjet kishin një qëllim të qartë. Ndryshe nga që thonin kundështarët, ai, Edi Rama, nuk ishte njeriu pa familje dhe që se duronte atë, por në të kundërt, pjesëtari një familje të madhe. Megjithëse edhe kjo përkujdesje nuk rezultoi e suksesshme, rezultati i zgjedhjeve të 2009-s tani dihet. Dhe ka pak gjasa që në të ketë luajtur rol jeta private. Ajo i është përdorur shumë Edi Ramës, edhe kur ka fituar, edhe kur është mundur. Arsye e mjaftueshme kjo për të menduar se kanë qenë faktor të tjerë ata që e kanë ngritur në piedestal apo e kanë ulur prej tij. Megjithatë, si një numër analistësh, ashtu edhe shumë fitar, kanë mendimin e tyre për atë që ndodhi në 2009. Për këtë lider të ndryshuar në luk, të transformuar në fjalor, të kujdesshëm në aksionin politik, pa grindën dhe ashpërsinë e dikushme, ata bëjnë sërish një vërejtje. Ai kuptohet me vështirësi nga zonat rurale, si një njeri jo tradicional. Dhe për të qenë i tillë, i mungon edhe akti i fundit. Hapi i fundit drejt transformimit. Sakrifica e fundit që artisti bohem i dikushëm duhet i bëj kandidatit për kryeministër. Dhe kjo është familja, dasma, martesa. Madje edhe me një grua tradicionale. Pikërisht një të tillë prezantoi Edi Rama më 21 tetor përpara shqiptarëve. Në materialin që sapo pam, dikuna e lat kuptohej se çfarë do ndodhi me mbiemrin tuaj Linda pas ditës së diel. Pra Linda Basha, mbiemri juaj i vajzërisë, çfarë ndodh me mbiemrin tuaj pas ditës së diel? Unë do ndjek traditën shqiptare. Që do të thot, Rama, Linda Rama. Traditën shqiptare, të gjithë e dim traditën shqiptare. Unë, si që keni, si që është thënë shumë në media këtë javë, unë kam lidhur në një familje shumë të thjeshtë tiranase. Shtëpia jonë ka që një shtëpi e vogël, një shtëpi pjesërisht me qerpiç, me një avli, si që themi në Tiranësit, me një obor. Aty tek obori është diku, aty ka qenë diku, se tani është prishur, aty pra liceut artistik, me një obor shumë të dashur për mua, ka mbetur i dashur në memorien time, se kishte hurma, kishte kajsi, kishte kumla. Jo ceremoni me qindra të ftuar është edhe ndryshimi i fundit i një politikani që jo rrallë është transformuar. Ai është akti ekstrem i një rrugë të vështirë drejt normalitetit. I një njeriu që shpesh është paraqitur në publik si i veçantë, rebel dhe i tjetër llojit. Ma në fund. Dhe si i tillë gjithmonë ka fituar në politikë, por që tani aspiron të bëhet i zakonshëm. Pa e ditur askush se që fryte do t'i japë kjo kthesë e fundme. Ky pra ishte materiali që ne kishim pregatitur për sonte për këtë ngjarje të aktualitetit.
Për të folur rreth saj, un kam këtu të ftuar një kolegun tim, politologun Ermal Asimja. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Atëherë ashtu siç e pam edhe në dokumentar ose mënyra siç ne e kishim paraqitur, është që gjithë karriera politike e Edi Ramës në një farë mënyre është kushtzuar dhe nga jeta e tij private. Shpesh ja kanë përdorur kundërshtarët, por shpesh edhe vetë Rama e ka përdorur atë kur i është dashur në politik. Qëndron në radhë parë si ide apo ju keni një objeksion? Qëndron deri diku mendoj unë, sepse zhvillimi i shfaqjes ose i pjesës së futjes jetës së tij personale nëpër media është diçka që shkon në dy etapat, ndryshme që ndjekin dhe dy etapat në fakt le të themi profesionale të jetës së Edi Ramës. Në radhën e parë ajo që duket dhe që e tregon shumë qartë dokumentari juaj është përpjekja në fakt për tërhequr vëmendjen. Dhe tërheqja e vëmendjes bëhet në formën më natyrshme që mund ta bëjë një artist, përfshihet përmes shokimit ose përmes shkaktimit të efekteve ose të reagimeve kontroversiale. Ajo që ndodh më vonë pastaj, mua më duket, paktën, është një lloj tërheqje, pra nuk mendoj që është një vijimsi e asaj, është një lloj tërheqje paraprake, në kuptimin që politikani tashmë eventualisht e kupton që gjithë ato mjetet dhe elementet e imazhit që ka përdorur më përpara për tërhequr vëmendjen, ndoshta mund t'i kthehen si bumerang, nuk janë shumë përshtatshme me figurën e tij, me staturën e tij, që nuk kupton një lloj serioziteti pak më të madh, një lloj pamje administrative, le të themi. Dhe kemi një lloj tërheqje. Në momentin tjetër pastaj, më duket se shfaqet përsëri tendenca e Edi Ramës deri diku për të qenë protagonist ose për të shfaqur jetën e tij private, por ama ka një gjë që e dallon, që kjo tendencë vjen jo si një tendencë natyrshme e tij siç do të ishte në rastin e etapës së parë të jetës prej artisti, por në fakt më tepër si një reagim ndaj akuzave që bëhen ndaj akuzave në nivelin personal. Do të thënë në këtë, nëse në etapën e parë diçka e natyrshme që bëhet për të rrëshuar vëmendjen, tek e dyta është më tepër një reagim, i cili është gjithashtu një reagim rehabilitues në një farë mënyrë, është mohues i disa akuzave që i vijnë dhe tregues që nuk është e vërtetë që un jam kështu, por në fakt un kam një tjetër situatë ose kontekst personal. Në fakt, ashtu edhe sikur se e ndoqëm, por ashtu sikur edhe ju e keni ndjekur për shkak edhe të profesionit tuaj, po ta shohësh nga pikpamja private apo personale, Edi Rama ka qenë një nga njerëzit më të atakuar nga kundërshtarët e tij politik. Po thuaj se e gjithë shkuara e tij, të gjitha lidhjet e tij, qoftë dashurore, qoftë familjare, kanë qenë prezente në publik. A ka ndikuar kjo në prishjen e imazhit të tij ose kjo mënyrë përdorimi e kundërshtarëve tia ka pasur efekt? Nëse doni mund t'i tregoj një shembull që është shumë interesant nga politika ndërkombëtare, nga Shtetet e Bashkuara, është rasti i skandalit të Bill Clinton me Monica Lewinsky-n. Paradoksalisht, momentin kur ndodh, për disa ditë përpara se ndodhte skandali, Bill Clinton ka qenë një manjak i sondazheve. Bëhen sondazhet e popullaritetit dhe rezulton që në fakt popullariteti është në nivelin e 60%. Disa javë mbas skandalit, atëherë kur ishte në kulmin e vet në fakt skandali dhe mendojnë gjithë që Bill Clinton ishte goditur në mënyrën më të keqe të mundshme, rezulton që popullariteti i tij, kuota e popullaritetit shkon në 70%. Do të rezulton që jo vetëm popullariteti i presidentit nuk ka rënë, por në fakt është rritur. Paradoksalisht, çfarë tregon kjo? Kjo tregon në fakt rasti i Amerikës, nëse nuk dua të bëj një barazim thjesht me atë që ka ndodhur në Amerikë dhe me rastin e Shqipërisë. Por kemi elemente edhe për këtë, për shkak të rastin e fotografive. Ne mund të supozojmë që afërsitë ose lidhjet që kanë votuesit me partitë politike janë në fakt goxha më të qëndrueshme se sa do të ishin disa lidhje që mund të rrezikoheshin nga publikimi i fotove ose nga disa histori të botuara të pretenduara ose akuzat caktuara për skandale. Të gjitha llojeve, Edi Rama është besoj politikani shqiptar që është akuzuar më shumë se çdo kush tjetër dhe akuzat kanë qenë që të gjitha të natyrave ekstreme. Do që kanë bënë edhe me shëndetin mendor, kanë bënë me sjelljet seksuale e tjerë. Do të gjitha këto. Dhe mendojnë fakt që duhet vënë në pikpyetje kjo çështja e efektit. Unë besoj që ata që i bëjnë akuzat mendojnë që kjo do të ketë një efekt, por unë vetë personalisht mendoj që ka diçka të afërt edhe me rastin e Amerikës, sidomos rastin e publikimit të fotove. Mendoj që efekti është i relativizuar për shkak të disa arsyeve kryesore, duke dija mund t'i kam kohë për t'i tha. Një nga këto arsye është që efekti nuk ndihet tek i gjithë elektorati. Lufta e skandaleve bëhet përgjithsisht për një pjesë të elektoratit, pra të pjesë që është e lëkundur.
për atë pjesë që nuk ka as bindje të forta, as lidhje tradicionale ose familjare the me partin, dhe aq më pak lidhje klienteliste pastaj që janë më të forta. Natyrisht. Por është një pjesë e vogël e elektoratit e cila llogaritet nga 5 deri në 8%, zakonisht në demokracitë konsoliduara, po themi që në Shqipëri mund të jetë parafërsisht e njëjta gjë. Lufta bëhet për këtë pjesë. Por mesa duket në rastin e fotografive të Edi Ramës, ka pas edhe faktor të tjerë, por nuk është një faktor i cili rezultoi nga komentet, nga diskutimet e debatet, i cili të cilin Edi Rama e vuajti. Përkundrazi, ndoshta mund të themi që një pjesë e elektoratit shqiptar, një pjesë e këtij 8% që lëkundur, besoi në një farë mënyrë që edhe kanë simpatizuar në një farë mënyrë me viktimën në rastin konkret, duke trajtuar si një sulm, themi që s'ka të bëjë me politikën, por ka të bëjë me diçka tjetër. Në fakt për hir të zvërtetës shumë veta than pas fushatës vitit 2007 dhe publikimit të fotove nudo në Francë të Edi Ramës që ai fitoi pikë nga kjo, po fitoi pikë dhe për një gjë tjetër, jo vetëm për këtë që thoni ju, pra për një lloj viktimizimi, por dhe për mënyrën se si ai u sol ndaj kësaj pjese tjetës ti private, e pranoi shpejt, tha nuk ka gjë të keqe, kjo është jeta ime, është e shkuara ime, dhe në një farë mënyrë akuzoi ata që kishin ndërhyrë në jetën e tij, ashtu sikurse e pam, domethënë ka luajtur rol edhe fakti i manipulimit, le ta themi në thonjza politik, që Rama i bëri kësaj çështje. Ka tre skenar kryesor që mund të përdore rast të tilla në strategjitë e komunikimit politik. I pari është thjesht mohimi, kjo gjë nuk ka ndodhur, gjë që i bëri Clintoni me Levinsky në momentin e parë. I dyti është pastaj ta pohosh edhe pik, kaq. I treti është ta pohosh në fakt të ta përdorësh politikisht kundër kundërshtarit, domethënë t'ia kthesh në një farë mënyrë si bumerang kundërshtarit. Kjo është ajo që bëri Edi Rama dhe unë mendoj që eventualisht, pavarësisht se nuk kemi studime, është më tepër një intuit studiuesi në rastin konkret, po që unë ndaj me shumë të tjerë, mendoj që Edi Rama e ka përdorur këtë dhe me sukses madje. Mendoj që një pjesë e njerëzve e kanë ndier këtë goditje si një goditje të ulët, më thonjza. Dhe kjo është kthyer në një farë mënyrë ka jo vetëm ka zhvlerësuar akuzat që janë bërë, por edhe ka bërë që akuzuesi në një farë mënyrë të shikohet si njerëz që nuk e kanë aq seriozisht politikën, por po merren me kundërshtarin dhe jo me politikën. Besoj se lëvizja e Edi Ramës në atë kohë ka qenë një lëvizje mjeshtrore, le të themi, është diçka e cila është bërë vazhdimisht. Është bërë, me qëse po e mbi përmendim Clintonin, është bërë dhe nga Clintonin në rastin konkret, është bërë dhe nga bashortja e ti, në rastin e Monika Levinsky, në rastet tjera. Ne dhe tani u morëm ose analizuam paka shumë faktin që Edi Rama ka qenë targeti i sulmeve nga kundërshtarët e ti për shkak tjetës personale. Por në fakt, politikani Rama ka dhe një dimension tjetër. Atë që saheri është dashur, a i e ka përdorur dhe vetë, si të thuash, e ka afishuar, e ka nxjerrë në plan të parë jetën e tij personale. Për shembull, në zgjedhjet e para për Bashkinë e Tiranës, në ditën e votimeve për herë të parë, ai doli në publik me dëbirin e tij, ose në një fushatë më pas, ai u puth publikisht me ish të dashurën e tij. Pra, nuk është një njeri, ndryshe nga politikanë të tjerë, konservator, që ndoshta e mbajnë më tërhequr jetën e tyre. Është një farë mënyrë njeri që e ka hapur dhe e ka përdorur atë për publikun. Është diçka e cila ka efekt sidomos tek pjesa e elektoratit për cilën folëm më parë. Me zakonisht profili i tyre janë femra, le të themi të moshës 25 deri në 35 vjeç dhe të rinj sidomos. Do të thonë, nëse do bëjmë një identikit të abstenuesit kryesor ose të Shqipërisë, do të ishte një femër 30 vjeçare, e cila sapo ka filluar ndoshta edhe jetën familjare dhe ashtu. Do të thonë, zoti Rama me këtë lloj elementesh, me sa duket është përpjekur që të kapi edhe këtë pjesë, që të bëhet pak më i kapshëm për këtë lloj audiencë. Megjithëse ka diçka që ka një ndryshim midis, supozojmë po e marr si imazh, daljes së zotit Berisha me mbesa duke bler lodra për vitrinë, atë imazhin e gjyshit babaxhan etj, e cila është e krijuar posaçërisht për atë gjë, dhe shumë prej daljeve të zotit Rama, të cilat në fakt janë si reagime ndaj akuzave që janë bërë. Pra, ju, në qovë se ju mi kuptoj, Berisha, thoni ju, e përdor më shumë pjesën private tjetës ti për të vënë shërbim të politikës? Ne nuk dim shumë ndoshta nga jeta private e Berishës, ajo qëfar dim vazhdimisht është që e ka arritu me shumë sukses. Ndoshta jo duke të reguar vetën rreth tryezës dhe këshu, por Berisha ka arritur të kryojt e një pjesë e shqiptarve një imazh të fortë, një imazh personal, më thënë vërtetën, që nuk lidhet shumë me aftësitë e tij menaxhuese ose prej politikani, por që lidhet edhe me disa cilësi të cilat ai mendon se mund t'i shfrytëzojë sidomos për një pjesë konservatore, le të themi, të elektoratit shqiptar. Ndërkohë që tek zoti Rama, unë mendoj, dhe nuk jam
deri diku dakord me konstatimin që bëhet përfshirë në një pjesë dokumentarit tuaj. Nuk mendoj që Zoti Rama e ka instiktive dhe e ka të natyrshme shpalosjen e jetës tij private. Madje mendoj që për një pjesë të mirë të kohës ai është përpjekur ta shmangte. Ndoshta edhe thjesht duke ditur që do t'i përdoret ajo pjesë e jetës dhe nuk ka ndonjë gjë e cila nga pikpamje tradicionale shqiptarëve mund të ishte e përdorshme. Por mendoj për shkak që shumicën e daljeve të tij i ka atëherë kur janë bërë akuzat. Është akuzuar që ka probleme familjare. Kur e ka shfaqur e ka pasur si reagim? Jo gjithmonë, kryesisht si reagim. Akuzat kryesore që kanë ardhur kanë pas të bëjnë me familjen e tij dhe daljet kryesore, unë mendoj që kanë ardhur në fakt është lehtësisht e konstatueshme mbas tyre akuzave kryesore. Ka disa faktorë që bëjnë të domosdoshëm pothuajse këtë lloj dalje. Zoti Rama është treguar e ka vërtetuar veten si një komunikues goxhat zotin politikisht, ka sjellë risi në fakt të ndryshme, ndoshta jo në përmbajtje, por të paktën në formë në komunikimin politik. Është një kryqëzim prej tre faktorësh kryesorë që është shumë i rëndësishëm. Nga njëra anë, në demokracitë e sotme për fshirat e shqiptare, kemi një nevojë të brendshme të publikut për ta thjeshtuar politikën, për të marrë jo dhaj shumë me programet me idet, por në fakt drejt për drejt me politikanin. Ky është tipi mirë, ky duket i ndershëm, ky kështu, ky ashtu. Dhe për të shijuar spektaklin që sjell politika. Domethënë është ajo që në anglisht e quhen infotainment dhe që përdorin shumë dhe mediat. Faktori i dytë janë vetë mediat, të cilat shikojnë këtë përjet publikut dhe përpiqen ta shndrojnë në spektakël vetë politikën, dhe jo rastësisht ju shikoni diçka që s'ka lidhje me politikën. Për shembull, në gazetat e sotme shikoni 2-3 faqe me imazhet e dasmës së Zotit Rama, që fakt nuk është se aty ku ishte në fakt vendi i politikës, ju e kishit zëvendësuar plotësisht me imazhet dasme. Dhe nga ana tjetër është vetë pozicioni në cilin gjendet politikani bashkohor, i cili çfarë bën? Shmang elementin e programit, qartësin program, sa më i qartë ti jesh në program, aq më tepër do jesh i kaptosh elektoratit tënd. Dhe çfarë bën? Krijon përpiqesh të luash me imazhin i cili është përgjithsisht unifikues. Po të bësh një program të djathtë, do humbësh të majtën, ndërkohë që po të krijosh një imazh të njeriu që është i dashur i kështu me disa vlera të përgjithshme, atëherë ke mundësinë që ta bashkosh elektoratin. Pra martesa ishte një lëvizje përtej të majtës dhe të djathtës me fjalë tjera. Unë nuk besoj tek ideja që Zoti Rama mund të jetë martuar për të përplotësuar imazhin e tij politik. Jo, natyrisht. Dhe jo vetëm për dashamirësi, po për me rastin, po gjithashtu besoj se ka pasur arsye shumë të forta sesa kaq. Ajo që është e sigurt është që Zoti Rama e ka përdorur martesën natyrisht. Nuk kemi për çfarë ta fajsojmë, nuk është një gjë negative. Ka përdorur për treguar në fakt për dhënë imazhin e normalitetit në botën moderne të çdo politikani. Nuk mund ta fajsojmë për përpjekjen për të krijuar imazhin e një familjari. Në fakt gjatë gjithë këtyre ditëve tema që po diskutojmë dhe ne, tema e martesës, tema e përdorimit të politikë të një ngjarje private, ka qen shumë shpesh pjesë e tryezave, debateve etj. Para disa ditësh unë dëgjova në një nga emisionin e kolegut tim Arjan Çani Zonë Lir, një njeri që njeh mirë Edi Ramën, për shembull Mimoza Ahmeti, e cila tha një shprehje që më tërhoqi në mënyrë të veçantë. Dhe thoshte gjëja kryesore e trajektorës të Ramës nga 20 vjet më parë deri sot është një përpjekje titanike për t'u bërë njeri i zakonshëm. Kemi të bëjmë diçka të tillë duke krahasuar me imazhin e Ramës, pak dendi, pak njeri i çuditshëm në fillim e viteve 90, me një Ramë që sot e shohim me kostum, të martuar, serioz, pa të fjalorin e njeriu të shpesh, jo arrogant, po disi më anarkist. Nëse nuk e kam shumë parasysh kontekstin, po nëse është ideja është njeriu të zakonshëm, më të përmbajtur, më pak ekstravagant, atëre po, kjo është e qartë, sepse kjo lidhet edhe me atë çfarë njerëzit perceptojnë si një imazh klasik ose normal në thonjza të një politikani, i cili është i përmbajtur që nuk mund të ketë eksese, përveç në raste shumë veçanta etj. Për shkak besoj që shqiptarët mund ta kenë vlerësuar përgjithsisht atë përplasjen e duarve, imazhet e forta përplasjes së duarve, por mund ta kenë vlerësuar më pak për shembull thirrjen e doktor në shesh që ka tjetër imazh. Domethënë, janë disa gjëra që Zoti Rama tashmë i ka shmangur dhe janë disa të tjera të cilat ai përdor në fakt me qëllim. Në përplasje duarëve është tjetër gjë dhe thirrja atje është komplet tjetër gjë. Mendoj që Zoti Rama është në atë etapën e vet
është larguar gjithmonë më tepër se janë dy ekstrema, larguar gjithmonë e më tepër nga prira instinktive e artistit për të qenë spektakular, për të shokuar, për të provokuar, dhe ka shkuar gjithmonë e më tepër drejt atij standardit klasik dhe normal të politikanit, por ama jo të një politikani siç e mendojmë ne shqiptarët të bajraktarit që është serioz dhe që dredh mustaqet, por në fakt një lloj të ri politikani, i cili shikon shumë qartë azi modelet që përdoren sot në shkruesi Shtetet e Bashkuara dhe në Europën Perëndimore dhe përpiqet t'i adoptojë atë në rastin e Shqipërisë, jo vetëm si imazhe, por edhe si ligjërim. Nuk e di, ju më përmendët pak më parë që keni parë sot shtypin e ditës që i kishte kushtuar faqe e faqe të tëra, si të thuash, martesës së liderit të opozitës. A ju bëri përshtypje një fakt mua për vete më bëri që është, thamë, martesa është një çështje private, por në shtypin e sotëm zinin vënd midis fotove të çiftit që po martoi, foto me presidentin e Republikës, foto me një ish rival Besnik Mustafain, foto me Vangjel Tavon, me Kastrioti Islamin. Pra, a kemi këtu të bëjmë me një montazh, po themi, fotografik edhe për ta përdorur këtë ngjarje private për... Po, kam përshtypjen që këtu është më tepër dora e medias. Pjesa, mendoj që pjesa e zotit Rama mbetet tek përpjekja për krijimin e imazhit të një familjari. Besoj se kjo është diçka jo vetëm normale, por kjo është ajo çfarë ka kërkuar nga mediat. Pjesa tjetër pastaj mendoj që vjen kryesisht nga mediat, të cilat, siç e thash edhe pak më parë, kanë nevojë ta bëjnë spektakolare politikën. Për shembull, është tipike, super zakonshme në mediat tona, në lajmet tona, që aty ku qytetari pret që të marrë një informacion, gazetari fut, për shembull, nuk munguan as batutat. Dhe futet një batutë e cila nuk ka lidhje në fakt me themin asaj që thuhet, por çfarë bën? Argëton atë. Jo, madje jo shumë rrallë, ndoshta edhe shpesh mund ta shikojmë që edhe vetë të thënit e politikës, të bërit e politikës në Shqipëri kalon përmes batutës. Pritet batuta. Edhe fjala batutë më përpara ka pas kuptim tjetër, sot në Shqipëri ka marrë kuptim tjetër dhe mendoj që për këtë është merita e politikës. Ajo çfarë ndodhte aty ishte një mise-en-scène, domethënë një vënie në skenë me aktorë të ndryshëm, sepse gjithë elementet që ishin futur aty nuk kishin ndonjë lloj mesazhi politik ose lidhje. Nikol Lesi me tufën me lule, me atë blu e tjerë, Mustafaj që është aty tjerë. Gjëra që ne e dim shumë mirë nuk kanë ndonjë lloj domethënie politike, por janë pjesë e një spektakli. Dhe elementi i spektaklit tu është krijuar duke shfrytzuar pikërisht edhe kontrasti midis përplasjes së zakonshme të përditshme politike dhe një elementi paqtimi, le themi, harmonios, ku ja politikanët shfaqen komplet ndryshe nga jo si i shohim gjatë jetës përditshme. Ermal, faleminderit që ishe sonte në Zonën Ndaluar. Ky emision edhe për sonte përfundon këtu. Unë doja t'ju rikujtoja se ai do të ritransmetohet ditën e shtunë në orën 18:00, ndërsa ne bashk do të takohemi si gjithmonë të hënën e ardhshme në orën 22:00. Natën e mirë.